Skaner i cili arrin deri në 15 metra thellësi. Super risi nga Groundtech, modeli GR4, një skaner i cili arrin deri në 15 metra thellësi. Shumë i lehtë në përdorim, shumë i lehtë në montim, gjithashtu mund ta merrni me vete kudo, pasi shoqërohet me valixhen e tij. Skaneri shoqërohet me komandën, por gjithashtu dhe me sensorin, të cilët e vendosni dhe krijoni skanerin tuaj. Është një skaner i cili arrin deri në 15 metra thellësi. Vjen me 2 vite garanci, gjithashtu vjen me modalitetet pinpointer, live scan dhe skanim 3D. Siç e shohim, kemi ndezur skanin, vjen me ekranin e vogël në dorezën e tij mbajtëse, gjithashtu vjen me programin që mund të shkarkoni edhe në iPhone, por edhe në sistem Android. Skaneri tani shoqërohet dhe me metal detektor në varësi të dëshirës tuaj, ku do të kemi të montuar me diskun e tij. Një detektor i cili punon me impuls, arrin një thellësi më të madhe nga çdo lloj metal detektori tjetër që ju keni dhe shoqërohet me komandën, siç tha, me komandën e skanerit, thjesht ndryshoni sensorët dhe mund të keni dy pajisje në një produkt të vetëm. Nxitoni të bëni tuajin modeli GR4 dhe GR4 Dual nga Groundtech. Faleminderit dhe mirëpres.